Gjulia Çeliku, profesore ish universitare, në intervistën e saj të fundit dhënë për Lajm TV, ka folur për realitetin politik në Maqedoni. Ajo shprehte pakënaqur me ambientin politik pas zgjedhjeve. Ajo ka vënë theks të veçantë edhe në rolin e gruas në shoqëri dhe gjasa që roli i femrës të marrë forcë për ndryshime. Sipas saj, ndryshimet në shoqëri vetëm gruaja din t'i bëjë. Pas këtyre zgjedhjeve të fundit që i patëm, cilat do të jenë zhvillimet politike? Për para se ti përgjigjem pyetjes, unë të falenderoj për angazhimin dhe kontributin tënd si studente Universitetit Qetëror të Tetovës të Degës Gazetarisë. Me këtë dëshmojmë që Universiteti i Tetovës nxjerr kuadro profesionale të cilat nuk rrinë heshtur dhe kontribuojnë për të mirën e shoqërisë. Falenderoj Gazetën Lajm, Televizionin Lajm dhe është hera e parë që unë jap një intervistë në pranit studentëve të mi, të cilët i pregadis si gjenerata të arshmet përballen me shoqërinë, me politikën dhe me realitetin, dhe në një farë mënyre sot është një pjesë edhe trajnimit të tyre që live ta ndjejnë dhe ta shohin se si është të shprehurit dhe të dalurit në televizion. E kam pjesë të ushtrimeve me studentët e mi dhe uroj që krijoj breza të ri të cilët vërtet do të kontribuojnë për të mirën e këtij shteti. Ta zhvillimet politike, politika është art i qeverisjes nga aktor të duhur të cilët kontribuojnë për të mirën e këtij vendi. Politikën nëse dhe zhvillimet politike nëse realizohen për të pasuruar dhe jo për të mirë të shoqërisë, atëherë nuk ka zhvillime politike aty, por aty ka korrupsion, ka krim dhe ka një situatë stand-by ose regres ekonomik ku është në dëm të gjithë shoqërisë dhe të shtetit. Këtu zgjedhjet përfunduan, të thuash se u bë nami dhe ka disa rezultate të kënaqshme, unë nuk jam edhe aq e kënaqshme, sepse nuk pati reforma të duhura dhe kandidat të duhur, pritja më shumë ndryshime, pritja më shumë fytyra të reja, pritja më shumë gra kandidate, edhe ata nuk ishin, dhe tash me shëndet ju qofshin, dhe shpresoj në kontribut. Për ndryshe, nëse nuk punojnë dhe kontribojnë, unë po përgatis gjenerata të reja të cilat rrinë gati me statusen Facebook, rrinë gati me shkrime në për media dhe vetë ju rrinë gati për t'i shtyrë të punojnë dhe për dëshmuar kualitet. Pas këtyre zgjedhjeve që patëm, pozicioni i femrës a u forcua apo u dobësua? Nuk mund të thuash se kemi një forcim pozicionit të femrës, kur kandidate kemi veç dy gra, dy femra. Njëra është kandidate e cila e ka lodhur opinionin dhe popullin, është kandidatja që 20 vjet që i ka lodhur edhe televizionet dhe që nuk e ka dëshmuar punën e vet, nuk e ka dëshmuar qasjen e vet dhe nuk është që unë e kam përkrahur këtë kandidate, mirë po i dëshiroj përsëri suksese, të paktën këta 4 vjet barem dëshmoj diçka. Kandidatja tjetër është kandidate e re, kandidate pa përvojë. Fundja gjithë kanë qenë pa përvojë, gjithë kanë qenë si kjo kandidate, dhe e cila me disa iniciativa që i ka marrë momentalisht i dëshiroj suksese. Shteti jonë, politika jonë, është një politikë maskuliste, e cila e nëpërkëmb femrën, e cila i trembet femrës, sepse femra është grua, është nën, dhe dita bëj punën, pa ndikime, pa korrupsion, pa krim dhe dita bëjmë më spirti. Ndaj uroj që në zgjedhjet e ardhshme, uroj që nëse ka ndryshime në partit politike, nëse ka ndryshime në qeveri, të ketë një avancim të femrës dhe integrim të duhur të femrës, sepse ndryshimet në shoqëri mundet vetëm gruaja t'i bëjë. Pyetja e tretë vetë bashkëpunimi shqiptaro-maqedon. A arriti efektin pozitiv apo jo? Bashkëpunimi shqiptaro-maqedon, tani nëse marrim ne nga aspekti matematikor, sepse politika është matematik, normal që arriti efektin. Do me thonë, fituan partit të cilët bashkëpunuan me Palën Maqedone. Unë si jam pro bashkëpunimeve me Maqedonët, sepse nuk është koha e duhur,
E kam thënë në disa televizionet të tjera dhe po e them përsëri, unë do të jem pro bashkëpunimeve shqiptaro-maqedone, kur unë të llogaritem si qytetare shtetëformuese e këtij shteti, kur gjuha ime do të jetë zyrtare dhe kur do të llogaritem qytetare e barabartë në gjitha sferat. Atëherë po, okay, jam pro. Por tash për tash nuk jam për një bashkëpunim, për një qytetarizim, sepse nuk kemi ndryshim të kushtetutës. Të gjitha lojrat politike që bëhen momentalisht për avancimin e gjuhës janë thjesht lojra. Këtu nuk ka asnjë far ndryshimi, sepse njëherë, do me thënë, votohet për të miratuar gjuha shqip, për të miratuar gjuhët tjera përveç gjuhës maqedone si nevojë e popullit, sepse gjuha maqedone është e unifikuar, pastaj avancohet gjuha shqipe, pastaj do të realizohet, do të hapet një agjencion i cili do të dënoj institucionet të cilat nuk e përdorin gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare, ata institucione mbi 20%, do me thënë ne llogaritë mbi 20%, por deri sot tash i dënim, unë nuk kam parë dhe kam lexuar e dëgjuar, janë lojra të cilat shfrytëzohet për të manipuluar popullatën në kohën kur duhet të merren hapa të tjerë, të cilat janë në dëm të popullit tim. Ndaj, populli duhet të jetë më i kthjellët, populli duhet të jetë më i vetëdijshëm dhe ta ngrejë zërin aty ku si pëlqen.